në spec ka dy pyetje. Merë specin. Shumë djegse. Aty ke brenda një letër. Hape letrën dhe lexoje. Hajde, hape hape tani dhe lexoje. Nuk shikon, nuk shikon ai pa. Kthej kështu për mbys. Kush e lexon unë? Ti e lexon ti se unë s'kam se s'e di fare. Ta lexon Jada. Erion Mustafaraj, shi Erion Mustafaraj. Aktro dhe këndo si fëmijë kolonës zanore të bënë së vet. Ne jemi gjelbërimi, i mami dhe i ba. Jemi mëngjes gëzimi, i qeri dhe i togës. Ne jemi gjelbërimi, i mami dhe i ba. Jemi mëngjes gëzimi, i qeri dhe i togës. Mësone dhe eci, më zirë në gabi. Një do drami lule dhe mi do shira to. Mësone dhe eci, më shkeri në gabi. Bravo! Në vitin 1960 Mirë, vazhdojmë pyetjen e dytë. Unë kam një smat bukur që di. Pastaj, okay. Thuaj Niadës, të dëgjuaj me shpull. Si manjona në Albani ke filmin Rekonstruksioni. Hajde. Bravo, bravo. Ti e di që të gjithë çunat e repartit duan. Megjithatë, unë kur të pash në fillim se si më bë menjë më shkoj shuki. Qa të gjujt! O, që marrë! Bravo, Niada! O, lëri kisha qëtë më gjurë! Gjim Berta, pjute në parë! Kemi gjurë!